Para 2 muaj, komuna e Ferizajt iniciojë procedurat e prohurimit për studimin e fizibilitetit për objektin e komunës dhe sheshin afër tij. Drejtori infrastrukturës Arber Bytyqi tha se me këtë synojnë që komuna e Ferizajt të ketë edhe një objekt dhe në atë hapësirë të ndërtohen parkingje nën toksore. Në kuadër të planifikimeve të drejtorisë infrastrukturës, ne kemi ju kemi drejtuar zyrës së prokurimit për të filluar procedurat për studimin e fizibilitetit për zonën, për objektin e komunës dhe për sheshin para komunës, duke pas për bazë planin zhvillimor të komunës së Ferizajt. Me anë të kësaj, synojmë që varësisht për studimin të fizibilitetit, rekomandimeve që na vinë për studimin të fizibilitetit, të bëjmë atë që është e parapar me planin zhvillimor të komunës së Ferizajt, gjithsesi të zonën para komunës, parkingjen në toksor, dhe nëse studimi fizibilitetit në aspektin financiar na jep një kosto të mirë të realizueshme, pse mos të kemi edhe një objekt të ri të komunës së Ferizajt. Nuk është ideja largimit, është ideja të kemi një objekt të ri për komunën e Ferizajt, pa investim gjithsesi pa argjend të parasë publike, po përmes partneritetit publiko-privat dhe investitorëve që vinë në kuadër të partneritetit publiko-privat. Në zyrën e prokurimit në Ferizaj, thanë se tenderi parë që kishte të bënte me këtë studim fizibiliteti, është anuluar për shkak se nuk ka pasur ofertues, ndërsa ritenderimi do të jetë i hapur deri më 30 nëntor. Po, të ne ka arë kërkesa për iniciimin e procedurës, për tenderin studimi fizibilitetit të komunës dhe objektit komunës. Ne kemi fillu me procedura me 4 shtator, në tenderin, të më dhe në rastin e parë, nuk kemi pas asnjë ofertues dhe ne e kemi anulu. Tash jemi në fazën e ritenderimit, cilin e kemi shpallë me 8 nëntor, dhe hapja ofertave bëhet me 30 nëntor. Po tani ofertues? Ne nuk e dim deri me datën e aplikimit, me 30 nëntor, deri në orën 12, dhe të bëhet aplikimi, atëherë e dim kush ofertan. Tenderi për studimin e fizibilitetit për objektin e komunës dhe sheshin afër tij është parapar me një shumë prej 30.000 eurosh, por kjo vlerë nuk është përfundimtare, pasi mund të ndryshojë nga ofertuesi.